me këta, ti pastre? Po, marove në pullat. Jo, s'ka marru, se i duhet e ujë, s'ka unë, këtu hala. Mi që janë të një. Po mirë. O, që këto, atë, po, këshu. Vis, vetëm ka kërdhia, do më thë, mëse gjvesh, se është ftofët. Edhe s'kinë barë me, edhe me jashtru dhe me i dhonë me hopër. Sa pa po ato paletat e reja. Të mëzit edhe të gomarit, flas. E, po mirë, oke. Një me ujë, një me ushqim, pra, e kanë nga një me ujë, një me ushqim, dhe dy kova se cili. Jap koncentratin me një. I jep vetëm ushqim thatë mëzit? Jo, edhe kash. Po jepi dhe koncentrat, se e hanë. Jap, pra ne më duheshin dy kova. Të luledili janë bo pyllë. Së të dëgjoj mirë. E? Nuk të dëgjova që the. Luledili pyllë, them. U rritën. Janë bo si pyllë orbital. Ka tjetër ljushem? Po. Mirë. Si vajti me pjatët, kishe shumë? Elvis, sot ke kanë ftyra e lumëtorisë për mu. Se? Se kam hapë sytë, kam pa ty. Të gërit? Jo, të nadje. Hapa sytë ishin për balë, din? Hapa sytë pa shtyrën të anë, thërë, pas ka kanë vetëm anër. Se qaj? Pa është anër që i kisha dalë. Edhe ju shifësha në televizor e në vite i nade. Pse kam dalë? Veç kur i moment hapa sytë, pa shtyrën shtratar. O kom dalë e ka arke këshpje ime. Pas më dalë bashkë me Vinci, pas të fletë të shpje ime. Oke. Do t'i ngrejmë gjitha ato, thjesht për me ditë. Jo, mund t'jem dhe për nesër. Për mu, ja, kjo është rruga funit, nesër në kismet. Dakor. Mos u gabosha, Mu bo si kur më tha nuk ka ngut, mund t'jem në i gjo dhe për nesër. Okej. Shumë mu bo mu. Mos ta kam kuptu ka që. Gjithsesi pyet edhe Jervisi sa i foli me Agajt. Drejtimi nuk e ndryshoj. Moza ja bën ato brusketa çdo natë, e shërova dje se Po pra u bën shiqja. po i bëra një brusketë këtu, një tas plot me rigon, me domate, me hudhra, me spec djegës, ato janë që ka antibiotik. I pastrova. E pastrova. Ti jetë gati për humor. Edhe mas asaj mori zjarë, ka bo humor, unë s'dosha me dalë me të drejtën, thash po flej, po e një gjoja që qeshte shumë. Pëlqen humori jakës. Tashi në këtë toksin që isha ka të ndis, ishte i farë kështu... E vetë një rrugë, e vetë një busjeshje. Ishte një farë lavazhi. Si për me dalë kështu... Shi, është i gjutë, reflektat. Ja, shkoj me ta market. Ka pasur syze? Po, por. Në moment që unë se kisha mendjen, e lexoj vetë pyetjen. Pra, ajo donte që të duke si intervistë.
Oh, yes, po. Wow. Sepse një moment se kisha në mendjen, se po merresha me Gresën apo mbusha shishe, nuk e di, gotën fal, edhe lexoj vetë pyetjen. Pra shumë... Njëse sa lexova se s'e mlodhi. Nuk I shohin sy dritë, domethënë për këtë famën. Është çuditshme. Ju doni të tha që ta prisnim shkurt pjesën time. Thash ne të dëgjuam deri në fund. Por apo tha, por nuk ishte kontinuitet. Në momentin që këtë të përgjigj, ne e linim të flisë sa donte ajo, e kupton, po tani edhe ne trashemi për dëgjojmë. Po. Kalon nga një deg tjetër. Po, Gresa? Sa I ka pas përgjigje shumë të shkurtra. I binin edhe Gresës edhe mua shumë pyetje kështu. Lidhje, ngacime, me këtë do doje, imagjinata më të çmendur këtu brenda. Kështu gjërash. A ju boni dëmshëm? Hajduti që ka hyrë. Ju kanë vjedhë shtëpinë juve që? Apo shoj mohabet. Ka të shkoj mërë, se të hesni mërë këtu. Po pra po vim. Si flamengo. I kam gjylpanat më. Mama Nikol sa mos shkelni këtu se... Jo, unë s'po shkel, asnjëherë. E kam kaluar. Jeni mësu ju se... Kështu I leni, edhe jeni mësu si me kalu ndër këto. Hulla. Lutë me punofshi me shnat I shala. Blerina. Po? Ma e bateri po që? Po, më zemra. I veç hapgojën. Si të rish këmbët, Ua, me lodhët. Hap për dijat. Edhe mos gërrit, mos të rish këmbët, mos shash shokët, po mjaf ka tani. Mos I bjerë kujt, po ku mbaron kjo histori domethënë? I tërheq me Kikni unë I zirë vetëm ma bete? S'kam nevojë të rria? Te ka bosar. Ngre këmbën domethënë. Unë e di se si veprohet zemër, thjesht. Ore, po Sara ku është? Nuk e bëj. Niku. Ka bo magji gabimisht, ka bo vetës. Gjithë gabimisht ja bëjmë vetes. Mos e bëjmë magji, më mane. Po shkoj marr gjylpanat, po marr edhe një pije se më duket se nuk sollën mjaftueshëm. Po, ke amita të pahapur. Kjo është e pahapur, kjo është e mrena. Domethënë ke 3 amita të pahapura. Okej. Do të bëj magji, moj mane, do të vishti, moj mane. Okej. Kjo koha shumë e shi dhe nuk të frymëzon. Të izolon edhe kapaciteti nervor nuk punon në mënyrë të plotë. Kanë bërë eksperiment me një klasë. I kanë bërë provim kohë të keqe dhe provim kohë të mirë. Në kohë të mirë 30%, 40% më shumë. Sepse nuk është si wirelessi është edhe truri. Që kur është kohë e keqe, kur ka shumë re, wirelessi ti bi shpejtësia. Po. Dhe njëjta gjë është shumë e çuditshme, po është. Ndjesi e bukur. Ja Ola. Vanessa su. Baro këndjen më afër, domethënë. Kush është e Vanessas? Ajo Silku. Po jo ti mbaro ato që janë në këtu. Që janë nisura një herë, heq qafe. Duan thok. Po dhe imi anis Pra ime që është aty e përfunduar, po thua se vetëm për tu montuar, dhe pastaj domethënë ato që kemi më të shpejta. Ato fundin, si ke shpejt. Që e pjen edhe hiqi qafe. Jo, ajo që do të tregoj veten e vet, po e tregon her pas here sigurisht kalama. Është për se s'dua ta them, mos e thuaj me emër. Ti dashuron, po të funda fundit edhe dashuria është egoizëm. Dhe ti e do atë personin sepse ti do si ndjehesh ti kur je me atë personin. Kështu që në ato pak kohë që ne kemi shpenzuar së bashku, kanë qenë shumë të bukura. Bot dashuria? Bot. Mosa. Bot dashuri, bot. Bëm art. Bot art, po. Dhe art. Art ngele, dërsa iku art. Se t'ishte dashuri ishte akoma. Po, art. Jo, për mua, nuk flas dot për atë, por e kemi pas shumë gjanë njëri tjetrin. Po shiko,
E disa zbukurohesh kur flet për dashurinë ti, e njëri komplet tjetër. Ua, mu i mami qa paraqitje tjetër komplet. Jam shumë tensionuar, se kuptoj pse. Unë këtë për nga të meja se s'kisha të bëja. Më flisni me Gresën se po më këndon të tentenin, ta kisa kam dhe një këngë tjetër. Se më shkëtyrën nga 2 herë këshu. Kot, pa lidhje. Kot, pa lidhje. Edhe tani thash për ta qatëmon. Edhe po më këndon të Gresa tentenin. Edhe thot, kam dhe një këngë tjetër, për ta nëzirë. I thot, këj kur do nëzirë, shqipe më para, po para se dal Henry. Edhe Ta e keqe e për kokë time. Po ja thash vetë për ta ngacmuar. Se ka kërkuar një 2 herë ka etë sa këshu. Kunja? Po kote, si kam, e thash për ta ngacmuar, se si me që s'kam që bëj. E qa thaj? Tha do t'i legjithë dhe t'i bështin darkë. Jo, i thash se duhet të pjesë shkruaj fermerin. Ua, qa tipi. Të vendosun ty listën e gjërave që do bëj ose kam bërë. Sot. Unë sot po bëj këtë bisedë për qef. Ti po rrim po qantë rasat, mu që jam duke bë buk për 13 veta. Këtë je duke bërë ti. Në vend që të shkosh atje dhe të qepësh me makinë dhe të bësh një gjë që ta ka dhënë detyra Gai, me që ti e kaq precize, kaq e qartë, o Ilir, unë mbarova detyrën time. Tani unë kam kohën time të lirë, ku unë mund të bëj çfarë të dua unë dhe unë se kuptoj pse duhet të bëthën, pse ti mendon që ne duhet të t'japim ty, jo më zotri. Jo, Maroni, ku e ke fustani, ma trego çfarë ke qepur. Po pse ta tregoj ty, more? Po pra me që po flasim, se unë lakrën po ta tregojmë, trego dhe ti atë që po bën ti. Unë nuk ta kërkova të ma tregosh. Lakrën, unë të thash. Po ti po vjen po i mere, ka erë lakra gjysore, këtë ma bet. Po, unë të thash, shko dhe ti po të them, më trego pëllurën tënde. Pse u ankove për gollsat, këtë po të pyes, kur ti ke bërë gjërat bazike që do i bëje gjithsesi. Ti vjen këtu duke qëndisur loqe, ka jo, pra ti ke ardhur dhe ke ankuar, ti e ankuar, ti po vjen këtu se na pas ke kohë të lirë, se pëllurën e pas ke mbaruar dhe unë jam duke të thënë, më sjell të shoh pëllurën tënde, çfarë ke bërë ti. Po ma sill për ta shoh. Po si e profesorin, pra nuk ma gjykon dot. Jam unë profesor, unë dua të shoh çka ke bërë ti sot. Po pse duhet ta shohësh ti, ajo është diçka ime personale. Kjo s'është personale. Ti mund të shkosh te lavanteria dhe të shohësh punën që kam bërë. Mund të vish këtu te livingu dhe të shohësh. Ja, hajde rri këtej, shef me çfarë fytyrë vjen për ne. Të uzon me lirë me, ma e pa të, apo e kam? E piva. Ja. Të uzon, të diskutu. Se i ka thënë Sara për peshkun, do me thënë që nuk është se i ka pëlqyrë herë tjetër bëjë vetë. Herë tjetër mos më bëj fare, tash s'pranon një sugjerim. Mere më me ato, më mbaroj ti. O burë, po më dhem truni kur pisha dhe sene. Po gjësësi shqyqër që unë për ta s'ko me dhonë dhe ngari. Gjithsesi, lajmi i ditës është që sonit peshku im i që ka duk pa shije. O, shumë i mirë. Këton? E la ho e shtofë. Pata një diskutim tani, se më thanë goca, që ishte ankuar Iliri pse ne kishim denjë tek rroba qepsia, tek ateljeja, dhe ju pas keni bërë gjithë punët edhe tonat. Sepse Iliri nuk ishte kur erdhi visi nga Agaj dhe tha, Agaj ka thënë, vajzat urgjentisht duhet të rinë të mbyllin gjërën aty, domethënë të mbarojnë se s'bën sonte gjithë shka, kështu që ne çuna do ikim të shkojmë ke stallet. Po. Ulu dhe Elira. Do ulem po t'jetë interesant. Okej. Desha me diskutu për çfarë ndodhi para mron edhe mron, kam një mendim. Kur dra? Në lidhje me diskutimin e e lojës të kilës. Se çfarë ndodhi ne dim gjithë. E vlerësoj edhe që edhe të mron edhe e kuptuat në ta situatën se si kishte qenë, se e provu vetë. Pa desh me zjat. Një moment. Nuk të dëgjoj. Ju i marru gjithë pyetjet? I ka brenda te lavanteria. Gjithë pyetjet. Thjesht fut rroba dhe vize. Dhe ajo që më shqetësoi ishte e heqi pjesë e reagimit juaj sa shu kuptu, më thënë e morët vesh dhe ju pse pa dëshmërshur. Në momentin që
ne ishim me qef se e pat dhe vetë mëron për ne, unë nuk shumë e pat vetë se sa qef ishte. Një, dhe ishim dhe pak të pirë, në kuptimin më të mirë të fjalës dhe shqyqyr Zotit ju zbulu që këtu, gjithë pijen e kanë me qef. Oke? Dhe, momentin që mu prish qefi dhe unë mund t'ja prisha qefin edhe unë mëram dikuj dhe më thënë, po ishe pjesë të qefit, është gjëja ime... Se bëj se jam unë. Një. E dyta është e respektoj pijen, sepse në pijen mund ndodhi gjithë shka. Dhe me gjithë se ju e patë që unë isha i pim, ju e vazhdu të prap, duke thonë që se priqa për teje, tjerë. Jo mo ke Liri, ke Blerina, ke Romiri, ke Sara, ke Visi. Ke fenomeni që ato që na shohin jashtë, duhet me eruj tjetrin dhe sidomos në pije, sepse në kafe, sepse dikush ka desh me fol ma shumë se ç'duhet, janë vra vlezën, çuna xhaja është për i llafe, janë vra shok në ngushtë se llafi ka qit llafen. Dhe ky është mesazhi im që du me dhon vlla dhe me pas kujdes herë tjetër kur jena në qef ose në pije e tjerë, me i kontrollu fjalët. Shumë saktë. Unë i pari edhe ju të gjithë. Po. Dhe isha, nuk po e kuptojsha ku rrifte si të shqetësim janë këthi, po të shtje kuptova dhe ke totalisht të drejtë për këtë pjesën e ta rrujmë njëri tjetrin, sidomos momente kur është una hik zari ose momente kur bim apo kurion, për hir të faktit që jam të dëgjoj, falem. Për hir të faktit që duhet me rrujt edhe i lloj fytyre për ata që na shohin jashtë. Kishte dhënë përgjigje të famshme dje për mua. Sa kam qesh. Je gjigant. Sa fantazot diçka tha për me kohë kështë bo marroni këtu në firma, diçka ke. Si? Fantazot tha me kohë kështë bo tha një marroni këtu në firma. Pytja? Po. Edhe kjo zoti madh ku e ve gishtin e paparësht. Ma ka ngrit stekën shumë lartë. Vetëm te plaga e vetë mund ta vej gishtin ai ku ta vej tjetër. Ti e plaga ati. Ashtu. Kështu i thoi dhe ati tjetrit ti. Pa i se pranoj deri në fund. Sa i bukur. Je me qarë. Nise erdhe me qarë. Sa i bukur, drive ka? Po, edhe ka bërë të rrujtë, si që është vetë nona. Kushe ka bo? Që ishte pra si është nosh, që to ishte... Jo, po, që i kishte gjinë plot. Sa i bukur. I lali bukur. Da që i ke shpia se së mbesun. Kur me ta këtë bo? Të shi? Që ka i tha? është si me gjakë në fakt. Delja. Këtë besojnë vetëm trapliqe, gjojnat tamam të mira nuk i besojnë. Besojnë vetëm ku ka shërë e ku ka likësi si shpirti vetë. E si ma vogën. Qoni vogën, e qërë. O Liro! Ani që është pjestari në ri. Po ky nga na doli më buri dhe. Doli. Që është akoma me gjakë. Sa kena bo me linë, satanik. Po shemi mo. Po spirë. Që ma gale o kordoni nësë. Po spirë. Po nga na doli më buri dhe. Ishte njëra që i kishte gjinë të plotë dhe ishe pak si barse në fakt.
Bebeja po e qenë këtë. E prura se s'mbesu, ju thash. I pëlqeu. Bebe. Jo, unë vendosa ta quaj Rosso, në fakt. Bebe Rosso. Mi Bebe Rosso. Bebe Rosso. Don Bebe Rosso. Ta bëjmë. A don? O drit. A do t'i bëjmë fejt? O i shpirt. O qemi mo. Hajde të shofësh dhe teze Sarën, që s'besoj. Këtu ka një ndryshim ritmi, këto 2 ditë, po problemi është që në qoftë se marrë të këndoj, se të performoj ato acarohen edhe nuk dua. Për shumë e çuditshme kjo. E vere që kjo Sara është mirë këto, se këto në thojza kanë një arsye, po Sara edhe ajo ka një reaktivitet shumë të madh. Edhe për lakrën më bëri shumë përshtypje. Edhe nuk e di pse, ku e ka? E ka që ka filluar xhiron e 2 të karuzelit, gjostrës, si i thoni ju. Jam shumë habitur dhe me ty ta bëj këtë gjë. Të 2 javëve të para, dhe pasaj 2 javët e tjera, qetësi, tani si duhet ta prit se një moment. Jemi data 7 maj, po filloi edhe një xhiro tjetër të gërvërit. Ferber, sot do të përballeni me një sfidë ndryshe nga të tjerat. Po. Një sfidë që kërkon ide, kreativitet dhe strategji. Ju do të ndajni në 2 grupe me nga 6 fermer. Secili grup duhet të krijojë flamurin e fermës. Që mund të marrim 5 ngjyra që një do na hiqet nga secili nga artikujt. Përzirë se tu si përzendot. Nëse s'ka kështu akrilik, jo. Këto mund t'i bëjmë në njëra mbi tjetrën. Një të zezë ta marrim. Po pra kja, atëherë, do morim këtë jeshilën e fort. Portokallin e fort, të kuqe. Edhe mëste shkoni ku ka si këto. Po, qartë, duke du. Tani jemi qartë. I marim më mrapa ato që na duhen. Do ta morim këtë që është e diellit. Okej, super. Jeshilja është e gjelbërimit. Kafen? Kuqe nuk do ta marim, kafen do ta marim. Marim këto trashat i herë. Po. Erdhëm. Këto, super jemi. Këto jemi. Okej. Jemi keni disa që nëse bëni gabim, po, mund t'i përdorni. Këto do i punojmë ku? Qa ishte e të shumë? Të 2 për herë? A marrët punë? Po. Hajdeni, këto i zjodhen. A të dalim ne? Dim pak shumë atë. Po. Atë qatin e fermës aty, atë qatin e fermës, se shifni shumë, në vend të qatia, në vend të dritareve, do bëjmë erë në qofse për ju është okej, tavolinën me zjarrin, dhe do vëjmë simbolet Mirë, bëje këtë rrjetë. Të bëj unë të veçantë një prof tjetër unë. Po, pa tjetër. Edhe janë edhe shumë, po. Jo që del një qikë shu. Këpëton? Një diçka e tjerë. Kush? Vis. Zatimi se shatë të majmë. Se kam fare dreqin, se të vetë majmë. Po një kapele si për... Pak ma ndej. Jo, kam ujë. Pa e thamë do e bëjmë që pak komë. Është ajo atje. Kjo është shumë ekzistenciale. Ne jena pozitivë. Pse? Qa lidhe kena ne ma të? Qa na lidh ne ma të? Ma bufalo që të gëlliri, ma Chicago Bulls.
Mirë, vendos se poshtë. Jo, po prit tash, se qëto mujna me përdorë. Që kaptinën e jo, po kështu. Ne po bënim gjë tjetër. Nisë, unë kisha ide tjetër. Unë kisha ide tjetër, po hajde. Visi mos I keti ngjyra tona? Po këto na kënë tonë për një gjë? Jo, sa shumë ende. Ky nga kur u bëj preferuar I shekullit këtu në ferm ka ndryshuar, por që më përpara dhe kur u shkum folën dje, cakton kamerën dhe ulet ballore dhe fillon të flet me Po, gjithmonë mund të përdorësh Elvisit po. Kishim një ide, u bë. Kur u hoste fleta përfundimtare, po e nxjerr komplet ndryshe. Dhe unë tani po e marr me sportivitet me të qeshur. Ha. Hidhet buja. Ti po e përqesh. Tash s'po e përqesh më bë. Si pa buja? O, më kanë zi Vanesa. Mere, të imi tu. Që e përqesh. Se po kesh. Kush I ka buja? Mere, mos kur Ai është mund të rëzin nga gjithë. Albitri. Unë pushim jam tonë kohën. Me kafe do bëjmë Qa bënit ajo për pushime, tha? Dhe jeshile bëm brapa. E bon! Jepi. Kjo është flamuri I grupi 2 që jemi ne. Në këtë flamur I kemi zgjedhë 4 ngjyra me të cilat neve kena bu një kompletim të paraqitjes së firmës, ku Fenixi, si kosh rises up, yes, na reprezenton neve, edhe yjet që jena na vipat. Pjesa e tokës që I përket ortit ku muzika dhe aktrimi teatri përqofen, me njëra tjetrën shkrijen bën një. Edhe në pjesën tjetër e kemi firmën, e cila është plot Gjebrim Hari, edhe ka luftë me zveti me sport edhe Lopat. Flamuri! Përsëri. Venit lutem. Pastroj pak figurën, ma edhe I qik. I që dorën ngres, se majmë ne këtu, në cep. Ju lutem, a ka mundësi që ta uria ta mori. Pa im shuqit I piti, dita? Vazhdo. Atër, hajde Vanessa. Jo, këtu jam. Këtë se mos dukemi në Logo I fermës VIP, kompozuar nga ne të gjashtë, është pikërisht ferma jonë. Zjarri ku rrim, ferma VIP, pa datë, sepse kjo do vlej për të gjithë fermat që do vinë, dhe ky është njeriu që mban gjallë fermën, duke filluar nga kafshët, shtëpia, sfida dhe çdo gjë tjetër. Ky është një zjarr që ndriçon gjithçka që ferma është, një perëndim dielli I mrekullueshëm dhe mbi të gjithçka në një natyrë jeshile ekologjike. Do shtoja diçka, ne patëm debatin mbi konceptin. Unë kisha dëshirë në fakt pikturoja, meqense jam vizatimi të lirë. Liri dha idenë që duhet jemi të determinuar të bëjmë një logo e cila të mund të përmbledhë gjithë domethënien, sepse në flamur zakonisht formulohet diçka që ngjan logos, më tepër se sa një pikturë të lirë. Kështu që punuam gjithë për konceptin. Ngjyra e gjelbër na pëlqen sepse është ngjyra që përfaqëson ekologjinë. Shiko, ne kemi bërë më shumë se një sprova. Ferma VIP 3. Dhe jemi përmbajtur vazhdimisht të njëjtit koncept në gjitha sprovat. Dhe mbi të gjitha njeriu fiton. Rrotullojmë shumë. Është njëjti koncept, kemi bërë që Ne kemi kriju identitet, nuk... Edhe këtej njëjti koncept është. Jo, s'është plazhëruar fare. Ne kemi krijuar konceptin. Sara, mjaft më tash se na fyt gjithë diskutimin, apo nuk gjë për ju. Hajde. Edhe ti shumë me qartë fermës. Edhe këta by the way, visi vesh një gjë. Shko te gaj, konsulton dhe pastaj hajde. Ka me të thot. Shko dhe mendosh. Edhe ai quhet ngjyra e parë. Nuk se kishit gjallë. Çdo gjë keni bërë tamam, njerëz dhe maska dhe keni të vjedhme nga... Bravo, gati! E ka bërë për mu! Ja ku keni, e kam bërë për ju
Njerëz dhe maska. Pulat I qynë Feniksa. Si qejiz, si të personë shumë mirë. Keni bërë plagj gjatur. Po, dijeni sa mbes si pas regulatorës, se pa nuk atu të ne kena përdor. Tani unë kera me vanesa se shirke si gjyna. Ne majtëm që të sigur për Anon Feniksi. Që ngjanë më shumë si flamur. Na rrofë sheshnia. Ngjanë më shumë si flamur. Ngjanë më shumë si flamur. Me qenë, se jemi të ndershëm, ngjanë më shumë si flamur. Futuni gjithë, futuni gjithë sheshnia. Fituam apo jo? Hajde një, bëjnë ta shumë të flamurin. Qojni nga zina. Lapsa gjithë, lapsa gjithë.